Dhurat. Më duhen sa cash. Po, Veç bëj llogarit me euro, se nuk janë qaq sa dollari në euro. Shife kursin e këmbimit edhe. Unë i kam me pound. Jo, po me ke ma mirë me euro, me shku me pound është ma keq krejt. Je, edhe me euro, edhe lek. Jo, me lek jo, bëj me euro direkt. Okej. Kur të vish me daj vi, me kushën. Për favor, e merr, për favor. Bjem një Oj, 15 pjesa! Maljo. Bjem një 15 lek. Qa të më bo me 15? Ka ra vutëtima më shqar që ati e shpisë. Po pikon shpia. E ti laj nga kjo këtu. Duhet marrë punëtor, duhet marrë ata, që janë ata, s'ka fedin. Po thuj daj vinit se ai do lek në bankë, se është më mirë, se mrapa në. Po ti di ta ngasësh, unë jam më keq se gropa me këto, nuk di ti ngas, Jo, ti e nget. Di ta ngas për zotin, vesh ku i mi thonë, ku i mi thonë se s'kam qef të prekja akauntin tanë se mrapa në. Oh. E di që jam gjenë, se s'është problemi, se unë ka i prej gjithë vetë, se kam Në raste loje, janë një 50 luane. Jo, do të mi llogarit fiks me ton ato, Guq, jo me të grekut. Do të mi bo llogarit fiks, se s'janë pas gjona. Janë Jo, unë 33. Vramin e kam prek me dorë vramin, po kam qenë shumë i vogël, kam qenë Po fëmijë. ta bëjmë me të grekut janë 33. Me të grekut janë 50, me të shqiptarit janë 33. E një zemër. 10.000 dollarë. O cio, A ke Pa një fuqi? qillaj. A ke fuqi? Ka me fuqi pse? A i ke me lujmë dysh e dysh? Do luaj more. A kena fuqi ajo? Unë po. Do mundohemi. Badër. Follow Ta bro. njerëz skill ai po cio. A? 1300. Po hajde thyj kej, do t'i follow le mbojnë ta çojmë terma kit profil. O çuna Guq, do edhe do, ti- po bëni më për ti follow ke bro. pjesë madhe. O ti i kthen një me një o vlla, ne kur të gjuhen, për mi kthy po o Adnan. Mi kthy një me një, kreti i bojmë shta. Kreti e bojmë shta o vlla, kreti që të gjaj e bojmë ne. E ju lumshin dur për follow të që ne. Goca, faleminderit që jeni të bë follow. Çfarë bëmë? Po nuk fugu njerëzit, unë fugu kur duam vetë, do vëlla, nuk do fugu njerëzit kur duam na ne. Distancë, majs të gjona, dhe durak, Vidas, i kom më luim mrapa. Aman, e çuna, o daj durak, love you, bro. O çuna, a nuk keni punë tjetër, më burr? O, Guq, aty na prit vali. Thoni me shkoni. O, Amete, Okej, po respekt. jo, o, zemër. Ka vdek Fatos Nano, o, Amete. Zoti e shoh në xhenet. Po pse e prish loj? Amen. Po ju e prishën. Gropa, Amedin, gëzojmë. Respekt, kaloni sa më bukur. Respekt, kalo mirë. Natën e mirë. Po çuna do gecë, follow grupin, follow, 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 Jas, follow, bëni follow Gropa. Follow, o çuna, follow, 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 Gjithë bëni follow Gropës. Moderator, do të them i gjë. Ju që jeni moderator do të më A bëj. një Armando Kumaraku është me 1000 veta live, po më bën request. Jo, jo. A, po, Armando djali mirë, po. Po, user. O dashuri, o dashuri. O patriotim, po si je më patriot? O Guqo, Ti teta si je? Po, po ju jeni gjithë patriotët e mi këtu more, po qa bëhet me ju o dashurit e mia? Po ku je? Po si jeni mërë djem të nënave, si jeni, tasha këtu është e Po fort. jemi. Top fare, Alex. E, mashallah. Si i ke Armando, fëmijët, po. Alex? Alex, fëmijët si i ke? faleminderit. Shumë faleminderit, shumë mirë. Po ju si i keni pas? Zoti të të ruaj, mirë fare dhe unë Nipin. të ruaj. Mirë, Nipin mirë, djalin. mirë, mirë, shumë Zot. mirë. Zo, Gjithashtu Armandon dhe e kam pa, ka një dy javë që e kam pa që është në internet. Po, po, A po, javë, isha një gjë e që ke tillë. lodhur e kisha ca punë që duhet i mbaroj, asë një kishin ngelur mbrapa. I ke parasysh se ke kaluar në kuriz. Veç mos e pa fshmojnë ona derë. Asnjë, asnjë, dhe ata që kërkojnë na bëjnë keq dhe ata mos të shkojnë atje. Jo, Të atyre bëjnë inshallah keq, Zoti ja aerost kokat. Zoti ja aerost kokat, i vënd ajër në kokë. Do zoti. Amin. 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 Guqo si je ti Guqi, se më duke se më ke rënë një çik nana psikologjike. Qa ke? U mërzita pak Sarave shumë. Fare nuk do mërzitesh. Fare. Bëra ballu 70 vjeçe, jo ju që një djem të rinj, mirë Ja, shumë nga na unë. lumsha, Për bravo balloni qoftë. çdo gjë në jetë. A ka në burg, o gru? Jeta s'ka Ha? kuptim. S'dash ka fare. dalë prej burgi. Kush ka dalë prej burgut? Mama Armando, se Mama ta pa zoti, pa pa zoti. i ka ba një 8 muaj, sa bane? E, Pes, pes bëra. 5 muaj. Po. Pes ma, Armand ma bëri dy. Armand ma bëri dy vjet. I bani Armando 2 vjet, ha? I bëri shkreti, i bëri. I bëri pa patur një provë në dosje. Prandaj kini mendjen o djem të nënave. Kini mendjen. Se po të kishin bërë ndonjë gabim ose faj, do Ju thoshin mos po. shani të une se ma ja filloj une, se si të filloj une, ju Jo, jo, shkatroj mos krejt, fillo, mos të fillo. unë s'ka të shome. Mos fillo. Moderatori bllokate kësto Nuk të dëgjova. Jo, jo, jon tu shaj të une, tho mos shani se si që filloj une të shaj. Ke arsye tjetër tona, nuk që të sharët mos zëmrajne. Tjetër Jon tu, tema. jon tu na shajt, jo është të shajt Aleksin edhe Gucin, mos shani se... Jo, jo, le të shajnë, dëgjo këtu tani. I miri shahet gjithmonë. Njerëzit e mirë janë në sy, në sy të njerëzve të liq. Gjithmonë njerëzit e mirë. Ne s'kemi çfarë të ndajmë me njëri tjetrin. Po pastre. Ne ne në brendësi, në zemër e duam njëri tjetrin. Dhe që shajmë dhe që bëhen sherret është një moment, moment i keq ai, moment i djallit që themi. Se ne faktikisht e duam njëri tjetrin. Gjaku i shqiptarit normal, po. është që bëhet copa për njëri tjetrin, ne këtë e kemi e kemi provuar dhe në jetë. Prandaj e, mos u mërzisni për ato anë, s'ka gjë tani jeta kështu është, me të mira, me të liga, do ta përballojmë. Ne në jetë i provuam, i provuam të gjitha përvojat e jetës, edhe në vrim të, më- të miu të vajtëm u futëm dhe dolëm, s'kemi ç'bëjmë. Ndoshta drejtësia Vetëm bash mizi. bash do vëri mend prokurori.